Zonja dhe zotrinjimin broma, mirë se takohemi në argument. Çështja e mandatarit të ri akoma nuk ka zgjidhje as ditën e sotme. Dhe derisa lideri social-demokrat Zoran Zaev është në pritje të formalizimit si mandatar nga ana e presidentit për të formuar qeverinë, në BDI akoma në tavolinë janë dy opsione të hapura. A do të jetë pjesë e qeverisë së re, apo do të mbetet në opozitë. Dhe në këtë mënyrë, me një mbështetje nga jashtë, të përkrahte një qeveri të pakicës. BDI tashmë edhe pse e ka primatin për të vendosur se cili do të jetë formati i qeverisë së re, akoma nuk ka marrë një vendim të prerë lidhur me këtë. E në ndërkohë, lideri Zoran Zaev deklaron se Maqedonia do të ketë një qeveri shumë shpejt, edhe atë deri ka mesi i muajit mars. Në ndërkohë, lideri VMRO DPMNE-s Nikola Gruevski bën thirrje për mobilizim të popullit Maqedonas për, siç thot, për ta mbrojtur karakterin unitar të shtetit të Maqedonisë. A do të kemi qeveri? Kur më sakt? A do të jetë BDI pjesë e kësaj qeverie apo do të mbetet në opozit, çfarë formati të qeverisë e pret Maqedoninë? Në argument sonte flet Artan Grubi, shefi i kabinetit të kreut të Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti dhe njerit edhe deputet në kuvendin e Maqedonisë. Zoti Grubi, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në argument. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën, përshëndetje për ju dhe të gjithë shikuesit. BDI akoma në tavolin ka të vendosur dy opsione, zoti Grubi, a do të jetë apo jo në qeverinë e re? Kur pritet të mirret ky vendim dhe pse të gjitha këto stërzgjatje? Unë nuk do i kisha quajtur stërzgjatje analizat të cilat po shtjellohen në kuadrë të organeve të Bashkimit Demokratik për Integrim, në veçanti të organit më të lartë kryesisë qendrore. Për arsye se bëhet fjalë për një krizë shumë të vështirë me të cilën u ballafaqua Republika e Maqedonisë dhe e cila kërkon një çastje jashtëzakonisht të vëmendshme, për arsye se bëhet fjalë për fatin e shtetit, për fatin e institucioneve, për kthimin e stabilitetit dhe paqes në vend dhe sigurisë tek qytetarët, andaj dhe ne kemi nevojë për më shumë debat që të marrim vendimin e duhur. Përderisa keni mbështetur liderin e LSDM Zoran Zaev si mandatar, kjo a nënkupton të hy apo jo BDI në qeverin e rez të Zoran Zaevit? Në që se të flasim pak për retrospektivën se si erdhi deri te dhënja e nënshkrimeve tona për partinë opozitare LSDM, që është në fakt në përputhje me qëndrime tona publike të shpalosura pas zgjedhjeve të 11 dhjetorit. Unë më shumë do isha referuar asaj se hapat e BDI-s a i kanë kontribuar më tepër zgjidhjes së krizës apo komplikimit dhe thellimit të saj. Si që shohim, do thotë çdo gjë që kemi bë ka qenë në përputhje me kërkesat dhe pritshmëritë e qytetarëve shqiptar, votuesve të Bashkimit Demokratik për Integrim, si dhe gjithë strukturave të partisë sonë. Prandaj dhe rjedhoja e ngjarjeve është përcjellur qysh me mosmarrjen e vendimit me 29 janar dhe përfundimit e një cikli të parë të negociatave me të mandatuarin e parë, dhe rjedhimisht qysh atëherë ne dham deklarata publike që mandati duhet të takon partisë së dytë më të madhe në kuvend, që nuk ndodhi me rastin e komplikimit të situatës për arsye se presidenti Ivano Fasokoe e ktheu përgjegjësinë në kuvendin e Republikës Maqedonisë duke kërkuar tubimin e 61 firmave për demonstruar pasjen e shumicës parlamentare. Ne vijuam debatet brenda partijake dhe më në fund vendosim që tash bllokojmë situatën duke i mundësuar partisë më të madhe opozitare Maqedonas LSDM që të bën përpjekje ta merë mandatin në përmjet të prezentimit të mbi 61 firmave në kuvendin e Republikës Maqedonisë. Kur jemi tek puna e kthimit të mandatit tek presidenti dhe më pas në kuvend që ju përmendët dhe tani sigurimi i firmave të nevojshme për qeverinë e re, për opcionin tjetër, pra që bën përpjekje lideri LSDM Zoran Zaev të formoj qeveri të re, kam parasysh një pyetje. Pse nuk vendosët që të koaliciononi me VMRO DPMNE-n? A kishit presione, sepse morët një vendim për të mos marrë vendim dhe sërish të mbeti në tavolinë opcioni i hapur përveç pikave të tjera dhe opcioni koalicionim me VMRO DPMNE-n?
Nëse BDI punon për të mirën e kësaj shoqërie, siç thoni, dhe konform kërkesave të faktorit ndërkombëtar, i cili kërkon një qeveri reformatore, cila do të ishte ajo qeveri reformatore? Me Zoran Zaevin apo me Nikola Gruevskin? Bëni mirë që bëni këtë pyetje sepse duhet të sharohet dhe opinioni publik. Do thot pas zgjedhjeve të 19 vjetorit, sovrani vendosi një rezultat goxha të komplikuar në kuvendin e Republikës Maqedonisë, si kur asnjëherë më parë. Gara në veçantim midis partive politike maqedonase ishte shumë e ngushtë. VMRO fitoi 51 mandate, ndërsa LSDM-ja 49, ndërsa te bloku politik shqiptar, edhe pse BDI-ja kishte një rënje goxha të theksuar të votave, përsëri doli fituesja absolute e votave të shqiptarëve dhe mori shumicën e mandateve në kampusin e partive politike parlamentare shqiptare. Por ama, do thot kjo kriz e numrave në kuvendin e Republikës së Maqedonisë prodhoi tensionet e jashtëzakonshme në shoqëri dhe pritshmëri të mëdha të elektoratit. Qysh në fillim ne dulëm dhe thamë që vendimi jon do jetë në përputhje me pritjet e qytetarëve shqiptarë në Republikën e Maqedonisë dhe në veçanti të votuesve të Bashkimit Demokratik për Integrim. Qëndroni akoma në këtë që keni thënë? Absolutisht po. Dhe fillimisht do thot pas dhënjes së mandatit, i cili më duhet të theksoj që ishte në mënyrë jo kushtetuese i deleguar nga presidenti Ivanov deri tek lideri i partisë më të madhe maqedonase VMRO dhe PMN, filluan negociatat në mosgabim me 10 ditë vonesë. Pak a shumë në skadim të afatit të parë, prej 20 ditësh afatit kushtetues për të përpiluar kabinetin e ri dhe programin e ri qeveritar, dhe u vlerësuan organet e Bashkimit Demokratik për Integrim përsëri pas një maratone të mbledhjes së kryesisë, që oferta në tavolinë nga ana e VMRO dhe PMNS ishte pamjaftueshme as për BDI-n, ishte pamjaftueshme për BDI-n, ishte pamjaftueshme për shqiptarët dhe ishte pamjaftueshme për ta nxjerrë vendin nga kriza në të cilin po jemi. Ofroi VMRO dhe çfarë ofroi LSDM? Çfarë është ajo që më tepër ofroi Zoran Zaev për ta mbështetur si mandatar dhe çfarë është ajo që më pak ofroi lideri i VMRO dhe PMNS Nikola Gruevski? Sepse tashmë ndoshta edhe e dini sepse në opinion po qarkullojnë informacione që nuk është arritur as marrëveshje për harmonizimin për barazinë gjyqësore, ndërkohë që nga BDI u dhan sinjalet e para që në këtë pikë, të paktën për herë të parë, të ka thënë dhe zëdhënësi i partisë suaj, për herë të parë në pluralizmin politik në Maqedoni, dy subjektet politike maqedonase nuk kanë pasur problem në drejtim të barazinë gjyqësore. Cila është e vërteta këtu, zoti Grubi? Negociatat janë zhvilluar në drejtim të harmonizimit të qëndrimeve politike, të cilat nënkuptonin për ne barabarsinë e plot gjuhësore, nënkuptonin për ne reforma sistemore ku përfshihen, do të thotë, të gjitha rekomandimet e zotit Reinhard Pribe, të gjitha rekomandimet urgjente nga Komisioni Evropian, të gjitha rekomandimet nga dialogu i lartë paraqasës me Bashkimin Evropian, si dhe vazhdimi i mandatit hetues dhe ngritjes së padis për prokurorinë speciale për një vit të tërë pas muaj qershor të këtij viti. Të gjitha këto ishin pjesë e dytë, ndërsa pjesë tjetër e harmonizimit politik përfshinin dhe integrimin në NATO dhe Bashkimin Evropian, draftimin e një plani operativ se si do të zgjidhen çështjet e hapura me fqinjet që pamundsojnë integrimin tonë euroatlantik. Pjesa e dytë e negociatave përfshinte harmonizimin e dy platformave, programeve zgjedhore të dy partive fituese ose ato që janë negociuese për të formuar një koalicion të ashëm qeveritar, që përfshin harmonizimin e një programi të përbashkët qeveritari, cili do ngërthejnë në vetë të dy programet e zgjedhore të partive të cilët për negociojnë. Dhe e treta ishte harmonizimi i dikastereve, ndarja kadrovike në qeverinë e re e cila do krijoheshte. Gjitha këto pika, do thot, produkti që doli nga negociatat e para me VMRO dhe PMN, e cila ishte mandatuar nga presidenti Ivanov, ndonë si kur u vlerësua në faksit të pamjaftueshme për shi dhe ligjin për gjumën, nga ana e Bashkimit Demokratik për Integrim. Këtu më duhet të bëj një sharim për ju dhe për publikun. Ofertat e VMRO dhe PMN-s dhe LSDM-s, që të dyja në aspektin gjyqësor, u vlerësuan nga BDI-ja si absolutisht të pamjaftueshme dhe u refuzuan. Edhe ajo e VMRO dhe PMN-s, edhe ajo LSDM-s. Dhe që bëri Bashkimi Demokratik për Integrim, bashkë me ekipin e vetë juridik, përpiloi propozim ligjin për përdorimin e gjuhëve
vetë, po gjithsesi edhe në konsultim me parti tjera opozitare shqiptare, të cilat janë pjese tryezës së përbashkët për të arritur realizimin. Dhe gjithë kjo procedurë nuk ishte transparente për opinionin, prandaj dhe lindin këto dilema se BDI taktizon. Po, në këtë drejtim, është taktik negociuese në fakt, dhe pritshmëria e publikut do rritet shumë dhe presioni publikut do rritet shumë vis-a-vis asaj se çfarë po debatohet dhe po diskutohet. Unë mendoj që çdo ditë kemi patur prononcime për media deri për të shpjeguar deri ku po shkojnë punët, dhe besoj që kemi qenë mjaftueshëm transparent për një proces kaq të komplikuar negociues, e në veçanti me një presion jashtëzakonshëm të publikut, jo vetëm shqiptar, po edhe Maqedonas edhe gjithë qytetarëve, por ama edhe përska një interesi të theksuar të komunitetit ndërkombëtar në vend. Te ligji për gjuhën, ta sharoj edhe njerë, propozimi i cili është në tavolinë dhe i cili në fakt tashmë është miratuar, është propozim kryekput i Bashkimit Demokratik për Integrim në konsultim dhe në bashkëpunim edhe me partit tjera opozitare shqiptare, si që janë tre partit aderuese në koalicionin Alianca për Shqiptarët. Do thot, nuk bëhet fjarë se pëndëgjoj në opinion dhe në veçanti në edicionet e lajmeve për një propozim të vëmëros dhe një propozim të LSDM-s. Ky është propozim i shqiptarëve dhe ligji i cili do miratohet kuvendin e Republikës së Maqedonisë është një ligj për i përgatitur nga shqiptarët, është për shqiptarët dhe do i bën mirë shtetit Republikës së Maqedonisë. Nuk është thonë që është ligji vëmëros, por ligji i përgatitur nga partitë subjektet politike shqiptare është ligj, draft ligji i cili është pranuar dhe nuk ka ndryshuar as pak nga ajo që ka ofruar dhe lideri i LSDM-s Zoran Zaev. Pra sipas BDI-s gjithmonë, PSP-ja zgjatja e mandatit të PSP-s ka qenë mollë sherri, do të thoja, që mos të bëhet një koalicion mes BDI-s dhe VMRO-s. Jo vetëm prokuroria speciale. Është vërtet se VMRO-ja përgënjeshtron këto. Thotë se ju keni ranojdi me LSDM-n, jo vetëm për gjuhën, barazin gjuhësore që si pas vëmëros do të nënkupton të kantonizim, federalizim, Maqedoni bilinguale e tjerë, dhe kjo akoma më shumë si pas vëmëros do të thelon të krizën, dhe ato nuk do t'i parashikonin, apo nuk do të përgjigjeshim për pasojat të cilët mund të ndodhin në të ardhmen. Kemi rast konkret pra edhe protestat të cilët tashmë i kemi në skenë, pra në vend revolucionit Laraman tash kemi mbështetës nga VMRO DPMN-ja kundër qeverisë LSDM BDI që akoma nuk është formuar. Qartë. Pa dashur të hy në detajet e negociatave me njërën apo tjetërën palë për arsye të koreksisë politike dhe koreksisë të gjithë procesit që cili është zhvilluar, më duhet të them që me asë me njërën palë, asë me tjetërën palë, në asë një moment nuk është diskutuar asë për kantonizim, asë për federalizim, asë për ndarjet Republikës e Maqedonisë, por është diskutuar për dalje nga kriza në përmjet të zbatimit të reformave sistemore që kërkohen nga komunitetin ndërkombëtar, në përmjet të rumbullaksimit të marveshës Ohrit të cilin ne këshim primtuar para votuesve, si dhe rumbullaksimit të ecurisë son drejt Washingtonit dhe Bruxellit. Ka njansa dhe ka dalime midis njërës dhe tjetrës parë rrëth gatishmërisë të tyre dhe rrëth përpilimit të një produkti ose oferte, një programi gjithë përfshirëse në lidhje me këto çështje dhe prandaj u vlerësua që me njërën palë në fakt ishte pamjaftueshme oferta e tyre dhe u vendosë që mos të mirët vendim, me qëras dhe u morë vendim në fakt, sepse nuk u pranua ajo ofertë me 29 janar, me qëras dhe u mbyll kapitulli i VMRO DPMN-s në Bashkimin Demokratik për Integrim, dhe mandatit tashmërisht duhet i kalon partisë së dytë në kuvendin e vendit, LSDM-s, dhe për atë arsye ne dhe i dham në shkrimet qysh javën e kaluar pas mbledhjes së fundit të kryesisë. Dhe çështja e mandatarit edhe sot e kësaj dite nuk është e mbyllur. Po, afatet kushtetuese i lejojnë... Bashkimi Demokratik për Integrim, nuk mund të themi se ka komoditet presidenca për të menduar atë shumë, sepse në aspektin formalo-juridik nuk e pengon asgjë që t'ja jep mandatin Zoran Zaevit për të filluar pastaj negociatat për qeverinë e re. Po. Dhe çfarë do të ndodhte nëse presidenti sërish vepron kundër ligjit dhe kushtetutës dhe nuk ja jep mandatin? Si do të vepronte në këtë mënyrë
në këtë kontekst, në këtë konstelacion BDI? Unë, afatet kushtetuesi lejojnë presidentit 10 ditë për të ndarë mandatin partisë e cila ka siguruar shumicën në kuvend, edhe unë mendoj që LSDM-ja dhe lideri saj Zoran Zaev tashmë kanë dëshmuar posedimin e 67 firmave të deputetëve në kuvendin e Republikës së Maqedonisë, dhe prandaj nuk duhet ketë asnjë hezitim tek presidenti Ivanov, sepse gjithçka është bë në përputhshmëri me kërkesat e tij të demonstrimit të një shumicë të re parlamentare. Kam një droj rreth asaj se çfarë prezantoi presidenti Ivanov gjatë takimit që kishim me të në lidhje me interpretimin e tij të kushtetutës dhe demonstrimit të shumicës parlamentare. Ajo që për mua, se si unë e kuptoj, është që të mblidhet kuvendi, të përfundon seancën konstitutive, duke zgjedhur më në fund president, kryetarin e parlamentit, të parin e kuvendit, me që rras kjo do demonstron të shumicën parlamentare dhe me vetë aktin e zgjedhjes e kryetarit kuvendit, fillojnë afatet kushtetuese për ndarjen e mandatit, sepse është pikrish kryetari kuvendit a i cili njofton kryetarin e shtetit, që ka shumicë parlamentare dhe do kërkon ndarjen e mandatit për atë përfaqësuesin të mandatuarin e asaj shumicë parlamentare. Këtu mund ketë një hezitim të vetëm, por nga informacionet të cilat unë i kam, mandati nga zoti Ivanov do ndahet shpejt për partinë maqedonase, dhe nuk do ketë komplikime të më të tjeshme të kësaj krize politike. Më pastaj, i mandatuari, zoti Zaev, do ketë 20 ditë për të formuar një kabinet të ri qeverisës, si dhe për të përfiluar një program qeverisës për 4 vitet e ashme, me qëras do rifiloj negociatat midis subjekteve në veçanti LSDM BDI, por besoj që edhe me subjekte tjera a i do duhet të zhvillon bisedime, për arsye se numrat tonë nuk mjaftojnë, 29 dhe 10 janë 59, mungojnë 2 për formuar një shumicë parlamentare në kuvendin e Republikës së Maqedonisë, prandaj do duhet bisedohet edhe me parti tjera parlamentare. Zyrtarizimi i mandatit për BDI nën kupton të jeni pjesë e qeverisë, apo sërish të mendoni për opcionin e dytë të mbështesni qeverinë e pakicës, duke vepruar nga opozita? Debati brenda strukturave të Bashkimit Demokratik për Integrim rreth kësaj dileme nuk është e zauruar akoma dhe nuk kemi një vendim të saktë. Ne jemi në mes të dy opcioneve të cilat i përmendë dhe ju që është në fillim. E para është mbeturit në opozit, po opozit konstruktive, opozit e cilat me të gjithë 10 deputetet e vetë do përkra një qeveri të pakicës në kuvendin e Republikës së Maqedonisë, siç është praktik gjithandej në Europë dhe në shumë vende tjera. Dhe në ndërmjet ko të jetë garantuar si zbatimit të ligjit për gjuhën dhe të gjitha pikave nga deklarate për bashkët e partive parlamentare shqiptare. Po si nga opozita, zoti Grubja, nuk do t'ishte më e përgjeqme dhe më e ndërgjeqme si kur t'jeni pjesë e qeveris dhe nga brenda të veproni t'i qoni proceset për para? Pse duhet të qëndroni në opozit? Do të qoftë në opozit, as kush nuk nga kushtëzon, po do e spjegoj pak më vonë që fse mbani me në pytjen dhe të ma përsërisni. Të qëndruarit në opozit apo në qeveri nuk ndryshon asnjë gjë në aspekt të realizimit të kërkesave të shqiptarëve, sepse ajo qeveri pa numrat e Bashkimit Demokratik, një çik më e madhe. Pa numrat e Bashkimit Demokratik për Integrim nuk mund të mbijetoj, nuk mund të realizon asnjë projekt, asnjë ligj në kuvend nuk mund të miratohet dhe thjesht nuk mund të funksionon ajo shumicë parlamentare pa mbështetjen e Bashkimit Demokratik për Integrim. Me që rast, ne jemi garantuesit e zbatimit të barabarësisë gjyqësore dhe të gjitha pikave nga deklarata e përbashkët. Pyetja rreth asaj se pse debatohet që të mbetet në opozit Bashkimi Demokratik për Integrim, mendoj që kërkon një elaborim dhe një kuptim pak më të vëmendshëm nga ana e publikut shqiptar në veçanti, por edhe të gjithëve. Ne kemi elaboruar këtë çështje para organeve tona të partisë, kryetari Ahmeti ka folur gjëre gjatë në lidhje me këtë çështje, kemi folur edhe me përfaqësues të komunitetit ndërkombëtar në lidhje me këtë. Bashkimi Demokratik për Integrim si trashëgimtare, ushtrisë shqiptare kombëtare ka fituar të gjitha proceset zgjedhore që nga viti 2002 deri më sot. Besoj nuk ka parti në rajon e cila ka më shumë fitore se sa Bashkimi Demokratik për Integrim. Të gjitha proceset zgjedhore, lokale, parlamentare, prezidenciale, janë me fitore absolute të BDI-së. Dhe ka qeverisur që nga viti 2002 deri në vitin 2017, gati se pa ndërprerje 15 vite,
vetëm një ndërprerje të vogël 2006-2008 për shkak të uzurpimit të institucioneve nga ana e PDSH-s. Të qenurit në pozitë për 15 vite, gjithashtu krijon dhe ndoshta përshtypje të gabuara nga ana e publikut shqiptar. Sot, liderët udhëhecit e Bashkimit Demokratik për Integrim akuzohen në mënyrë të padrejtë, kryesisht me shpifje, kryesisht me tendencë dashakece për krime nga më të ndryshmet, për korrupsion, për hajni, për konspiracion, për vrasje, për ngjarje nga më të ndryshmet, me të cilat nga asnjëra nga këto Bashkimi Demokratik për Integrim nuk ka asnjë pikë të përbashkët, siç po dëshmohet, siç po dëshmohet pikërisht do liderit ajo, siç po dëshmohet komoditetin dikujt, siç po dëshmohet me gjykimin e çefet apo dëshirat e dikujt për të mbetur në opozitë, sepse edhe prej të qenurit të opozitës mundet që ta dëshmoni të kundërtën, zoti Rubi. Ne duam të përkrahim një qeveri e cila në fakt do i hap të gjitha këto procese pa u ndikuar nga të qenurit ne në opozitë, në qeveri, po ti heton të gjithat që nga Sopoti, nga Monstra, nga Lagja e Trimave, nga Brodeci, nga të gjitha rastet kontestuese për Shqiptarët Republikën e Maqedonisë, për të cilat ne kemi paguar një kosto jashtëzakonisht të madhe dhe me fare pa të drejtë, siç po dëshmohet sot në rastin e në gjykatën ku po dëshmohet, ku po proceduohet rasti Lagjës së Trimave. Dhe prandaj, ne, duke qenë pjesë e institucioneve, do ndikojmë në mënyrë indirekte, ashtu do jetë percepcioni në publik, mbi zhvillimin e këtyre rasteve. Ne, do thotë arsyetimi për qëndruar në opozitë, një prej arsyetimeve është dhe ky. Do thotë të qëndrojmë duke përkrahur një qeveri reformatore, e cila do i zbaton reformat e kërkuara nga Bashkimi Evropian, po të njëjtën kohë do insistojmë që të hetohen dhe të gjitha këto raste për të cilat ne me pa të drejtë kemi paguar kosto jashtëzakonisht të lartë. Po, që mos ta ndikojmë procesin. Nuk do të mundet këto procese reformatore të ecin përpara, ndoshta edhe me një përgjegjësi pak më të theksuar. Proceset reformatore, po, por ama hetimi i gjitha këtyre rasteve që i përmenda, që nga Sopoti deri te Lagja e Trimave, do të mund të perceptohet si indikuar nga ne duke qenë në pjesë e institucioneve, pjesë e ministrive, pjesë e parlamentit, pjesë e shumicës parlamentare. Prandaj duam të lirojmë të japim gjithë hapësirën e mundshme për qeverinë e ardhshme reformatore që t'i heton këto raste dhe ta zbartë të vërtetën, sepse ne vlerësojmë që ky skandal, ky mega skandal i përgjimeve duhet me do e mos të zbardhë dhe rinë fund. Duhet që prokuroria speciale dhe institucionet e tjera të vendit të hetojnë gjerë në fund çdo bisedë të mundshme në ato telefonata dhe të zbardhë çdo krim që mos të mbetet më në pretendime dhe në hamendësime të publikut, a mos vall Artani, a mos vall tjetri, ishin të korruptuar, kishin keq përdorur pushtetin, por institucionet e vendit ta dëshmojnë atë që nesër në zgjedhjet e ardhshme askush mos ta mashtron publikun me tendencat të tilla dashakece të cilat nuk i bëjnë mirë. Ato janë shpifje kryekput. Ne ishim të parët të cilët kërkuam që të zbardhet çdo përgjim i mundshëm dhe kushdo qoftë që ka kesh përdorur pushtetin nga Bashkimi Demokratik për Integrim, letëm thirret në përgjegjësi nga ana e prokurorisë speciale dhe nga institucionet e tjera të vendit. Nuk i çndrojmë mbrapa një funksioneri i cili ka marrë besimin e BDI-s, po e ka kesh përdorur atë. Atëherë më lind një pyetje këtu, patjetër duhet t'ju parashtroj. Ndoshta kjo është një moment, një çështje kontestuese që nuk mund t'ia jepni mbështetjen e plotë edhe duke qenë pjesë e qeverisë Zaev, sepse nuk mund t'ia falni liderit të LSDM-s publikimin e bombave. Apo ndoshta edhe e kaluara, të gjithë dim që LSDM-ja nuk ka pasur ndonjë background të mrekullueshëm për historinë e shqiptarëve këtu. Ka të bombat e saj kundër shqiptarëve. Cila është ajo që më tepër është kontestuese? Vet lideri i LSDM-s Zoran Zaev me publikimin e bombave apo pjesa tjetër e kaluara e LSDM-s? Që të dyja, do thot pragmatizmi politik nuk na lejon që të veprojmë emocione. Në veçanti kjo situatë ka qenë koklavitur në Republikën e Maqedonisë dhe duhet jemi shumë racional në mënyrën e të menduarit dhe mënyrën e të vepruarit. Ne kemi dalë qysh në fillim, me thash dhe më herët, me qëndrimin që çdo gjë që ekziston në përgjimet e siguruar në mënyrë të paligjshme le të publikohet ose le të hipet edhe prokurorisë speciale e cila të hetojë çdo bisedë të mundshme të autoriteteve të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe le të thirrë në përgjegjësi.
dëmi që është bërë Bashkimit Demokratik për Integrim nuk i është bërë nga këto biseda, për arsye se ato nuk zbardhën asnjë krim të vetëm, asnjë rast korrupsioni, asnjë rast hajnie, asnjë rast të keq përdorimit të pushtetit. Por ishin por, pjesa e dëmtuar, pjesa kolaterale. Po, e dëmtuar. U paraqit si dëm kolateral i gjithë të procesit të përplasjes brenda Macedonase të kapjes së shtetit nga partitë politike Macedonase, dëmi kolateral u reflektua në Bashkimin Demokratik për Integrim, sepse në mënyrë kriminele, ato përgjime ju dërzuan strukturave të nën tokës në Shkup dhe gjithandej në rajon. Dhe pikrisht dëmi u bë nga distribuimi dhe shitja e këtyre bisedave të cilat në fakt gjithashtu nuk shpalosën ndonjë krim të cilin mund ta kishim bërë autoritetet e Bashkimit Demokratik për Integrim. Por, ishin biseda normale, në të cilat në fakt nuk ishin të një interesi as të publikut, as të institucioneve të vendit, por u lëshuan me qëllim që të dëmtojnë dhe të rënojnë autoritetin e Bashkimit Demokratik për Integrim. Po ndoshta i ka prokuroria speciale që, ju ka kursyer ndoshta alesë dhe më dhe nuk ka publikuar bombat atila. Nuk ka kursyer për arsye se 70.000 biseda tonat ju dhanë në tokës dhe ato po distribuohen gjithandej në përjetët sociale, në për strukturat të ndryshme kriminele, jo vetëm në Maqedoni, po edhe në vendet e rajonit. Prandaj, qofse kjo ka qenë mënyre të kursyerit, ju kishim thënë faleminderit shumë, po nuk kemi nevojë për një kursim të tillë. Po të kishte patur krime, Bashkimi Demokratik për Integrim e para do distancohesht nga ato individ, nga ato funksionet që kanë keqpërdorur pushtetin, dhe do kërkonte që të mbahen të përgjegjshëm për atë punë që e kanë bërë. Por, ne kemi mbështetur institucionet, kemi mbështetur themelimin e prokurorisë speciale, dhe pikrisht BDI-ja ishte pionere në themelimin e këtij institucioni dhe në mbështetjen e saj logjistike, financiare dhe kadrovike. Dhe prandaj kërkojmë që i gjithë procesi të kontrollohen nga kjo prokurori speciale. Mos të dalin përgjime dhe mos të dalin qerim hesapesh nga nën toka dhe të bastardohet i gjithë procesi i cili është një rëndësie jetike për vendin. Atëre, zoti Grubi, le të ndalemi pak te zgjedhjet lokale. Çfarë koncepti ka BDI për zgjedhjet lokale? Na ndajnë vetëm edhe 6 ditë nga shpallja e zgjedhjeve lokale. Ende nuk kemi një mandatar të zyrtarizuar nga ana e presidentit. Çfarë koncepti ka BDI? Pra, është pro respektimit të afatit të mbajtjes së zgjedhjeve më 14 maj, që do të nënkuptonte të njëjtat duhet të shpallen ditën e hënë. Po. Si do të ndodhi kjo kur nuk kemi as kuvend, as qeveri, as gjë? Në mbledhjen e fundit të kryesisë BDI-s u diskutua gjëre gjatë për zgjedhjet lokale dhe shumica dërmuese dhe ishte vendimi i kryesisë partisë që zgjedhjet të përkrahim mbajtjen e zgjedhjeve në afatin e tyre në përputhje me kodin zgjedhor, edhe ajo është në gjysmën e parë të muajit maj, siç është e paraparë në kodin zgjedhor. Dhe për këtë arsye, ne dhe në fakt përshpejtuam dhënien në shkrimeve tek partia opozitare Macedonase LSDM, në mënyrë që të dëshmon shumicën parlamentare para presidentit Ivanov, ta merë mandatin, ta rikonvokojmë parlamentin për ta përfunduar seancën konstitutive, në mënyrë që të zgjidhet kryetari kuvendit, dhe i kryetari kuvendit më pastaj të shpall zgjedhjet lokale, në përputhje me ligjin. Kjo është e vetmja mënyrë kushtetuese dhe ligjore për të ardhur deri te shpallja e zgjedhjeve dhe mbajtja e tyre. Ka gjasa reale që të respektohen afatet? Po ka gjasa reale të respektohen afatet, po ju thash qysh në fillim, unë jam optimist që presidenti Ivanov do ndan mandatin për LSDM dhe zotin Zoran Zaev brenda ditëve në vim, e para punës, dhe e dyta, parlamenti duhet të thiret nga ana e kryesuesit të seancës konstitutive, zoti Trajko Veljanovski, e cili në fakt është i pavarur nga dhënja e mandatit. Do thotë nuk janë dy proceset të ndërlidhura njëra me tjetrën. Seancën konstitutive, zoti Veljanovski mund të thirë dhe nesër. Në qovë se VMRO DPMNE-ja është interesuar që ti mban zgjedhjet lokale në maj, atëherë ka me dojë mos zoti Veljanovski që ta konvokon parlamentin dhe ta përfundon seancën konstitutive, sepse zgjedhjet mund të shpallen vetëm nga një kryetar i ri i zgjedhur i kuvendit. Prandaj, në qovë se them, kanë interes që të mbahen zgjedhjet në maj, ato do japin kontributin e tyre në përfundimin e punës në kuvend. Urgjenca më e madhe për Maqedoninë për momentin është
konstituimi, përfundimi i konstituimit të kuvendit në përmjet të zxedhjes së kryetarit të kuvendit. Ajo më pas ta i zhblokon shumë proceset në vend. Dhe më duhet them, me njëherë pas konstituimit të parlamentit, Bashkimi Demokratik për Integrim do të dorëzon ligjin për përdorimin e gjuhëve në kuvend me përpjekje që ta miraton dhe unë shpresoj që partitë politike Maqedonase do jenë konstruktive, do japin një kontribut në miratimin e këtij ligji i cili në fakt do bën një rrumbullaksim të pjesës normative të marrëveshjes së Ohrit dhe vetëm se do i bën mirë shëndetit të Republikës Maqedonisë. Dhe pikërisht ky ligj, ky draft ligj që akoma është në negociata, akoma nuk dihet se a do të kemi apo jo qeveri. Ligji është mbyllur. Ligji është mbyllur, po akoma nuk është zyrtarizuar qeveria që më pas i njëjti ligj të kalon në parlament dhe pastaj të fillojnë debatet se duhet të miratohet apo jo. Po nuk ka nevojë qeveri për ligjin, do thotë neve na duhet kuvendi. Dhe këtu lind dilema, sepse në atë kuvend është edhe VMRO DPMN me 51 mandate. Dhe akoma pa pasur asgjë të qartë në këtë situatë, lideri i VMRO DPMN-s, që deri dje keni pasur partner në qeverinë Gruevski, del dhe bën thirrje për mobilizim të popullit Maqedonas, për, siç thot, për të mbrojtur shtetin unitar. Nga kush, zoti Grupi, duhet të mbrohet Maqedonia? Nuk cenohet shteti unitar. Nuk cenohet karakteri unitar, nuk cenohet kushtetuta, nuk cenohet nuk rrezikohet kantonizimi, nuk rrezikon federalizimi, nuk rrezikon ndarjen Republika e Maqedonisë nga asnjë marrëveshje politike të cilën e kemi nënshkruar ne ose ligjin për gjuhën. Deklarata të cilët i referohen ato si platformë e partive politike shqiptare nuk është shkruar as në Tiranë e as në Prishtinë. Ajo është shkruar në Shkup, në mes të Shkupit. Ajo deklarat rjedh nga takimi i kryetarit Akmeti me tre partit pjesëmarrëse të Aliancës për Shqiptarën, fatkeqësisht Besa dhe PDSH-ja bojkotuan atë tryezë të përbashkët të partive parlamentare shqiptare. Pikrisht, ai takim ishte burimi i deklaratës së përbashkët, ose si që quen në mënyrë popullore platformës shqiptare, e cila nuk është në fakt platformë, është vetëm një deklarat politike. Tirana dhe Prishtina nuk kanë patur asnjë gisht në përpilimin e asaj platforme, për arsye se edhe të ndjeshmërive që i përfshin ajo deklaratë dhe nuk është se Tirana dhe Prishtina i ndjekin hap pas hapi çdo zhvillim, çdo detaj se çka ndodh këtu për të ditë se çka përmban në deklaratë. Se lideri i VMRO-s se shpalli faktorin politik shqiptar si armik të brendshëm ndaj të cilit duhet të mobilizohet popullata maqedonase. Pse janë këto taktizime të Gruevskit para se të përfundon në histori, apo është një skenar reali destabilizimit të vendit, zoti Grubi? A janë serioze këto prononcime të liderit të VMRO-s? Mendoj që të gjithë liderët e partive politike më të mëdha parlamentare në Maqedoni duhet japin kontributin e tyre për sigurinë, stabilitetin dhe paqen, dhe unë nuk mendoj që Maqedoni si ka nosin dojtë destabilizim nga deklarata e përbashkët shqiptare apo nga barazia gjuksore. Bani mend, do thot, në vitin 2001 dhe 2002 filloi ndryshimi i kushtetutës duke miratuar amandamentet të cilat rjedhin nga marveshja Ohrit. Edhe aso kohë kishim një histeri të tillë tek komuniteti Maqedonas. Histeri të ngjashme kishim edhe për ligjin për amnestinë në vitin 2004, edhe për ligjin për ndarjen territoriale dhe decentralizimin me ndarjen e komunave, ju kujtohet Kërçova u bë shqiptare, Struga u bë shqiptare, Çairi u bë shqiptar. Të njëjtin reagim e kishim edhe gjatë miratimit të ligjit për përdorimin e simboleve flamurit kombëtar shqiptar. Të njëjtin reagim e kishim edhe gjatë themelimit të universitetit të parë në gjuhën shqipe, Universitetit Shtetëror të Tetovës në kuvendin e Republikës së Maqedonisë. Por shoqëria maturoi dhe nuk humbi asnjë gjë Maqedonia. Përsëri në vitin 2011, nëse ju kujtohet, bëm ligj interpretim autentik të ligjit për amnesti, duke i mbyllur rastet e Hagës përfundimisht. Rikthyem nenet e abroguara të ligjit për simbole për përdorimin e flamurit kombëtar shqiptar dhe avancuam gjuhën shqipe. Përsëri asgjë nuk i ndodhi Maqedonisë, u bë pikrisht më e fuqishme. Erdhi dita kur në parlamentin e Maqedonisë votohet një universitet i ri në gjuhën shqipe për 15 minuta, Universiteti Nën Tereza në Shkup, në kryeqendrën e vendit. Prandaj them kjo shoqëri ka maturuar, kjo shoqëri do thotë e sheh që nuk i ka noset një rrezik nga barabarësia e qytetarëve në Republikën e Maqedonisë, në veçanti barabarësia e dy komuniteteve shumicë, shqiptarëve dhe maqedonasve.
barazia gjuhësore për mbushje e pikave të deklaratës nuk e cënon karakterin unitar dhe kushtetues të Republikës së Maqedonisë. Nuk rrezikon kantonizim, nuk rrezikon federalizim, nuk rrezikon ndarje. Asnjëherë nuk ka qenë pikë e diskutimit kjo, as me VMRO-DPMNE-n, as me LSDM-n. Prandaj, gjitha këto thirrje më duken sikur të pa vend dhe gjithë kjo ngritje i panikut më duket përsëri si pa vend dhe ndoshta publiku Maqedonas ka nevojë për më shumë shpjegime. Unë besoj që ndoshta ka ardhur koha që VMRO-DPMNE të reflekton mbi vetveten dhe të sheh se ku ka gabuar gjatë 10 vjet të qeverisjes së tyre, nga viti 2006 deri në vitin 2016. VMRO nuk mund t'ua fal asnjëherë zoti Gruvi që thyet parimin koalicionin fituesi me fituesin. Këtë të paktën e tha pas mbajtjes së komitetit ekzekutiv, mbledhjes në komitetin ekzekutiv, dhe doli publikisht tha që Bashkimi Demokratik për Integrim ka thyer parimin fituesi me fituesin dhe është po ashtu aq fajtore sa LSDM për formimin e një koalicioni që është kundër shtetit unitar të Maqedonisë. Dhe këtë nuk mund t'ia fal asnjëherë BDI-s. A i frigoni VMRO-s, zoti Grubi? Absolutisht jo, po të ishim friguar dhe ishte ndryshe me 29 janar dhe dhe ishte ndryshe si që flasim sot, por unë jam më shumë i thar i të shikuar i të oborit të vetë gjithë se cili për vete. Në thot, kur ta shohim se ku kemi gabuar ne për vete, si që shofim ne arsyen për të betur në opozit, duke patur qersin, duke qenë kingmakers, duke qenë të vetmit të cilët mund të krijojnë qeveri me njërën apo me tjetërën palë, ne imagjinoni po reflektojmë brenda partisë për të mbetur në opozitë, që të shohim arsyen se pse kemi humbur 60.000 vota, që ti dëshmojmë shqiptarve që Ali Ahmeti është po ai komandanti i UÇK-s dhe po ai lideri i BDI-s, që Ali Ahmeti është po ai që të gjithë ata kanë nevojë ta shohin dhe të reflektojnë në sytë e tij mirësinë e shqiptarit dhe një lideri të urt shqiptar i cili në fakt nuk i ka dyert të përlyera as me hajni, as me korrupsion, as me çështje të pandershme, po në fakt është po ai Ali Ahmeti shëmbulltyra e mirësisë dhe shëmbulltyra e realizimit e krenarisë shqiptare në Republikën e Maqedonisë. Prandaj ne po shohim brenda vetvetes dhe po reflektojmë nevojën për qenur opozitë, sepse neve na duhet Ali Ahmeti jo për BDI-n. Ali Ahmeti i duhet gjithë shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë si një qendër refleksioni dhe një qendër reflektimi, referimi gjithashtu për të drejtat kolektive të shqiptarëve në vend, sepse i referohet luftës, i referohet paqës, i referohet universitetit, i referohet komunave shqiptare, flamuri, gjuhën, punësimeve në administratë. Ajo është pasqyra të cilën shqiptarët kanë nevojë ta shohin. Ali Ahmetin e vërtet e jo Ali Ahmetin të cilin pretendojnë këto partitë politike opozitare shqiptare që ta prezentojnë. Prandaj ti rikthehemi zotit Gruevski dhe zotit VMRO-DPMNE, para se të sheh në BDI dhe në LSDM apo në partit ose në komunitetin ndërkombëtar, më përpara unë do kisha sugjeruar që të shohin në vetveten e tyre, të reflektojnë mbi asaj se si kanë qeverisur në 10 vitet e fundit, raportet e komunitetit ndërkombëtar dhe më pastaj të shohin dhe të flasin për partneritetin me partitë tjera. Zoti Grubi, VMRO-DPMNE, duke qenë se ka llogaritur si një armik të përbetuar politik Zoran Zaevin, për të mos u respektuar koalicioni i ri qeverisës Zaev me partitë politike shqiptare dhe për të realizuar ose për të implementuar platforma shqiptare, a i madje u viktimizua dhe tha po ja shtri dorën e pajtimit për të mbështetur qeverin Zaev si qeveri e pakicës me një kusht vetëm që mos të banë qeveri me partit politike shqiptare. Dhe këtu do desha të lidhem raportet BDI-BESA. Pra, në këtë konstelacion, kur kemi pun me dy armiq politik kundështar, s'ka shmërisht të mëdhej, VMRO-s dhe LSDM-s, pra Zaevit dhe Nikola Gruevskit, sa BDI ka rritur që të paktën, brenda kësaj kohë, t'i zbus raportet me lëvizjen BESA. Sepse ju nuk arritët që të uleni në një tavolin, madje edhe gjatë në shkrimit, apo edhe pas në shkrimit të asaj platforme në Tiran, për t'i konsoliduar, për t'i harmonizuar qëndrimet më pas për rjedhën e procesit e implementimit të kësaj marveshje. Faleminderit. E para, më lejoni ta përfundoj përgjigjen e pyetjes para prakë rreth
parimit fitues me fitues, e cili rrjedh nga marrveshja e majit të vitit 2007, e cila në fakt erdhi si rezultati mos respektimit të vullnetit të komunitetit shqiptar në Republikën e Maqedonisë në zgjedhjet e vitit 2006, kur VMRO DPMNE-ja vendosi që ta merë si partner koalicioni PDSH-n, ju kujtohet aso kohë e prezentohesht e si kur qdo të njere ka kapakun e vetë. Dhe prandaj VMRO DPMNE-ja vendosi që të koalicionon me PDSH-n, ne protestuam, në fakt BDI aso kohë e protestoj, dhe arriti që t'imponon vullnetin politik shqiptar në përmjet të marveshës së majt, dhe ati parimi e cili që nga 2008 e këndej ma u respektua parimit fitues më fitues. Parimi i koalicionimit të fituesit legjitim të dy komuniteteve është në fakt jashtëzakonisht i rëndësishëm sepse jep karakter binacional shtetit dhe në qoftë se mund ta thjeshtoj dy shumicat, legjitimiteti dy shumicave, maqedonase dhe shqiptare, kur bashkohen, i japin jetë institucionëve të Republikës Maqedonisë. Do thotë, se cili institucion që krijohet si rezultat i zgjedhjeve më pastaj, do thotë të gjitha ministritë, do thotë institucionet të cilat bëhen si pjesë e koalicionit, janë rezultati vullnetit të shqiptarëve dhe të maqedonëve të shumicës. Kjo e karakterizon shtetin si shtet të dy shumicave, shtet të shqiptarëve dhe shtet të maqedonasve. Prandaj edhe është jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe është edhe njëra ndër arsyet sepse dhe ne konsiderojmë të qëndruarit në opozitë dhe jo bashkimin me një qeveri të ardhshme. Flas si arsye, por duhet bëhet çmos që të shihen rrethanat. Për momentin shumica është 51 me 49. Këtë e boni për t'u afalur VMRO-ja që nuk keni bërë koalicion me VMRO-n? Jo, fare, po për ta respektuar rëndësinë e karakterit binacional të shtetit. Ju lutem të dilni nga kuadro, nga kornizat e të menduarit VMRO dhe LSDMA. Ne nuk mendojmë në atë mënyrë. Dhe nuk mërzitemi fare se çfarë mendon VMRO dhe PMR-ja, Nikola Gruevski, apo LSDMA-ja dhe Zoran Zaevi. Ne shohim të imponojmë vullnetin tonë. Po mos tishte për vullnetin tonë, ne asë do kishim konsideruar që të betemi në qeveri, në opozitë. Po të ishte kështu si thoni ju, ne me dy këmbë do kishim hyrë në qeveri, do kishim thyrë këmbë për thyrë në institucion, në Ilindenska pa numër. Por, ne themi, ne garantojmë që do miratohet ligji për gjuhën, ne garantojmë që do miratohet gjitha pikat nga deklarata e përbashkët. Edhe pa qenu në qeveri, ne do jemi garantue, sepse numra tonë ne e lejojnat. Dhe për këtë arsye, fare nuk e kemi, asë nuk hamencojme, asë nuk e kemi për mërzi se qëfar me ndonë VMRO dhe PMR-ja apo LSDMA-ja. Për ne janë të rëndësishme parimet. Ne jemi komuniteti dy shumicë dhe nuk guxon komuniteti dy shumicë të mbivotohet. Parimi badinterit nuk vlen për VMRO dhe PMR-ja dhe për LSDMA në nivel qendror, po vlen për shqiptarët. Shqiptarët votojnë për herë të dytë dhe komunitetet tjera. Parimi i shumicës së dyfisht ju vlen këtyre në komunat ku janë pakicë si në Tetov, në Gostivar, në Strug, në Kërçov, në Çajër, gjithandej. Në lidhje me partneritetin midis partive politike shqiptare. Ju kujtohet para përfundimit të zgjedhjeve dhe gjatë fushatës dhe para fillimit të fushatës, kryetari Akmeti i ftonte partitë opozitare shqiptare që të bashkohen në mënyrë që të mos të humbasin mandate shqiptare në zgjedhje, për arsye të përçarjes së madhe të votës dhe e cila në fakt rezultoi në fund me humbjen e së paku 8 mandateve shqiptare. Të partitë shqiptare të cilat rilindën si të reja, për në fakt vinë nga një mendësie vjetër, nuk e gjetën të udhës që të respektojnë votuesin shqiptar, të bashkohen dhe mos lejojnë derdhje të tillë të votave, e cila na kushtoi shumë dhe po e shohim sot me numrat në kuvend. Që nga pavarësimi i Maqedonisë deri më sot, Maqedonia nuk ka patur më pak deputet në kuvendin e Republikës së Maqedonisë, më pak shqiptar që jemi tash. Ne kemi humbur shumë në numra, por kemi fituar shumë në peshë, në veçanti Bashkimi Demokratik për Integrim. Prandaj, duke parë gjithë këtë rrethan, ne dhe iniciuam takimin e tryezës së përbashkët në Aleksandar Palace në Mosgaboj diku ka fundi vitit të kaluar. Ku ftuam Aleancën për Shqiptarët, ftuam Koalicionin e Rindje me Besë, tre deputetët e Besës dhe dy të Fadil Zendelit, ftuam edhe Partinë Demokratike Shqiptare, në mënyrë që bashkarisht të hartojmë deklaratën e përbashkët. Për fat të keq, përsëri, po të njëjtët të cilët në fakt kontribuan në mos unifikimin e votës shqiptare, bojkotuan atë takim dhe vazhdojnë të bojkotojnë zbatimin e deklaratës në të cilin e kanë futur dhe e kanë vërë dhe firmën e tyre. A mësë shkyje dhe një nga kushtëzimet që ju mos të merë një pjesë në qeverin?
Jo, në fakt... Sepse, a e keni biseduar në partin do njëherë, si do të dukej koalicionimi edhe me Besën, me një qeveri, kur aqë më tepër ju përqështje shqiptare nuk arritët të ulemi me një tavolin. Më besoni që do thotë kjo është përshtypje ime, po Besa është vetëm një epizod i pakëndshëm i jetës politike shqiptare në Republikën e Maqedonisë. Është epizod të cilin duhet të harojnë shqiptarët sa më shpejt që është e mundur dhe të shkon në histori si në mënyrë... Dhe është parti parlamentare e cila është shumë e rëndësishme për moment. Po do marë Leoni do thotë të shprehi mendimin tim. Po. Do thotë e konsideroj si një epizod të pakëndshme, të panevojshme dhe sa më shpejt që të shkojnë në histori, po aqë më mirë bëhet për shqiptarët. Nuk është një parti e re politike. Lideri i saj ka qenë sekretar shtetëror në Bashkimin Demokratik për Integrim dhe vjen nga ish-dega e BDI-s në Zhelin. Nën kryetari i saj, këshilltari, një kryetari i komunës tonë, për vite me radhë, do thot antari Bashkimit Demokratik për Integrim, i zgjedhur në ato institucione ku është nga ana e Bashkimit Demokratik për Integrim. Sekretari për gjithë shumisa i thurte lavde, unë kam qenë prezent në atakim në Korç, kryetarit Ali Akmeti duke i dhënë dhurata, duke i thurur lavde, si shtash dhe më herët. Shumica dërmuese antarve tjerë kanë qenë qoftë në RDK, qoftë në demokracinë e re të zotit Imer Selmani. Në thot, janë kameleon politik të cilët i përshtaten rrethanave dhe në fakt vetëm e ndryshojnë formën për jo përmbajtjen, vetëm e ndryshojnë emrin për jo edhe qëllimin e tyre. Dhe qëllimi i tyre paska pas qenë gjithmonë, si në RDK, si në PDSH më herët, si në DR, si në BDI, që të përçajnë indin përbashkues të partive politike shqiptare dhe në këtë mënyrë si të kontribuojnë. Atëre, ju si vlau më i madh me 10 deputetë, i kemi ftuar dhe vazhdojmë të ftojmë. I kemi falë. Gjithmonë sillet pak më ndryshe. Pa. Zoti Grubi, këtë duke të qenur i prindër, prandaj dhe i kemi ftuar, bëhen pjesë e tryezës së përbashkët. Bëhet fjalë për çështje shumë të rëndësishme të përmbyllen çështjet etnike përfundimisht në Maqedoni. A do mendoni edhe variantin që të jeni me një qeveri me Besën? Ne akoma nuk kemi vendosur për BDI-n, a do jetë në opozita, apo nuk do jetë në qeveri. Nëse hipotetikisht, ta zëmë që më pa, së pari do përfundojmë ledhjen e kryesisë në të cilën tem diskutimi ishte a të mbetemi në opozita apo të bëhemi pjesë e qeverisë. Në qovë se vendosim që të jemi pjesë e qeverisë, më pastaj do diskutojmë modalitetet, a do të hymë në atë qeveri me aliancën për shqiptarët, a do të hymë në atë qeveri vetëm me Besën, a do hymë në atë qeveri bashkë me gjitha partitë politike shqiptare, apo vetëm me njërën prej tyre, këto janë opcionet të cilat duhet të shqyrtojmë dhe të shohim në mënyrë. Ju pyes zoti Grubi sepse edhe shefi i NATO zoti Stoltenberg, por paraprakisht edhe komisioneri i lartë po i Bashkimit Evropian zoti Han, përmes disa prononcimeve nga Brukseli, përuruan pra hapin e parë që u bë, që i dha mbështetje BDI liderit të LSDM Zoran Zaev me ato që unë përmbushën disa kritere për të kërkuar mandatin nga presidenti, në ndërko kërkojnë një maturi dhe një veprim të ndërgjeqëm dhe të përgjeqëm nga lidershipi në Maqedoni. Pa. Këtu kërkon nga liderët e partive politike që të respektohet marveshje e përzhinës. E para, kërkohet që të zbatohen reformat e pribes, që këto nën kuptojnë reforma shumë të dhimshme, por janë të patjetërsueshme, të funksionoj sistemi i drejtësisë në vend dhe sipas të gjitha parashikimeve, ka kohë që Bashkësia Evropiane bën thirrje që Maqedonia të ketë një qeveri me përkrahje më të gjerë. Mirë. Që nën kupton se në koalicion me opozitën të jenë të trija partitë politike shqiptare. Në fakt, kjo i bëj interpretimi lirë i juaj tashkë e fundit, që nuk kupton koalicionin me partitë. A e thot përkrahje të gjerë parlamentare, pa. Me çrast. Do të thotë, reformave duhet të jepet përkrahje nga gjithë shumica dërmuese deputetëve, siç ndodhi përkrahja për prokurorinë speciale, të cilën e votuan 111 deputet nga 123 sa ishin në kuvent. E njëjta ndodhi edhe me kodin zgjedhor. Ligjet që buronin nga marrëveshja e shkupit apo e përzhinës, siç e quani, u miratuan me përkrahje të gjerë, edhe pse jo me dojëmos të gjithë ishin pjesë e qeverisë. Partia Demokratike Shqiptare nuk ishte pjesë e qeverisë, por votonte pro prokurori speciale, pro kodit zgjedhor, pro ligjeve të cilat buronin. Do thot, jo me dojmos, përkrahja e gjerë nën kupton pjesëmarrje në qeveri. Përkrahja e gjerë dhe BDI-ja i jep. Atëre, ju si BDI, sepse ju respektoni shumë dhe shkoni sipas hapave
do të thonë udhërfyesi juaj janë ndërkombëtare gjithsesi. Dhe gjithmonë respektoni vendimet apo sugjerimet të cilat ju vijnë nga Brukseli. Dhe si ju interpretoni këto deklarata? Të jeni pjesë e qeverisë apo të jeni jashtë qeverisë dhe Maqedonia të përballet për herë të parë me një qeveri pakicës që për politikbërje në vend është një format i qeverisë i panjohur. Unë nuk do kisha dashur të dal nga korrekësia e takimeve me komunitetin ndërkombëtar, por shik këtu dhe me komisionerin për zgjerim dhe fshinjësi, zotin Han, po edhe me të tjerët, për shpalosur detaje nga takimet, se si preferojnë ata, në fakt nuk kanë shpalur ndonjë preferencë të veçantë rreth asaj se BD-ja duhet të mbetet të jetë pjesë e qeverisë apo të jetë pjesë opozitës, po me dojë mos ne kemi shfaqur gatishmërinë dhe jemi promotori, katalizatori reformave në vend. Qysh para zgjedhjeve, qysh edhe mbas zgjedhjeve. Ne jemi garantues i këtij procesi, pa marrë parasysh se jemi në opozitë apo në qeveri. Ju thatë udhërfyes të komunitetit ndërkombëtar. Në fakt, unë definoj pak më ndryshe. Ne dhe Washingtoni dhe Brukseli kemi interes të përbashkët. Interesi joni përbashkët është ta shohim vendin ton, rajonin të integruar në BE dhe në NATO. Dhe na përputhen interesat sepse kemi qëllim të përbashkët. E dhe kur keni qëllim të përbashkët, zoti grupi sepse gjithmonë në prononcimin e liderit të juaj zoti Itali Ahmeti thotë në pajtim me ato shohim mbas takimit, shohim çfarë na thonë ndërkombëtarët, miqtan ndërkombëtar. Po pikrisht për atë. Kjo për arsye se kemi qëllim të përbashkët. Kemi interes të përbashkët. Synojmë të njëjtën gjë, ne bashkëpunojmë me Washingtonin dhe me Brukselin dhe distancohemi absolutisht nga të gjitha raportimet tendencioze dhe kritikat e pa vend të cilat ju drejtohen në veçanti ambasadës Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vend, si dhe ambasadës së Bashkimit Evropian dhe ambasadave tjera. Nuk ndajmë të njëjtin mendim, për arsye se ne me zotin Bejli, me zotin Zhbogar, po edhe me zotin Orav më përpara, po edhe me zotin Han dhe zonjën Viktoria Nulla dhe zotin Hojti dhe shumë e shumë të tjerë, kemi arritur këtu bashkarish ku jemi, tek marveshja e Shkupit, marveshja për Zhinos, dhe tek zgjedhjet kredibile. Po jo vetëm tash, që nga viti 2001, me zotin Lord Robertson, me zotin Javier Solana, me zotin Leotard, me zotin Pardiu dhe me shumë të tjerë të cilët kanë dhënë kontribut të madh për përfundimin e luftës dhe arritjen e paqes, marrëveshjen e Ohrit, ndryshimet kushtetuese dhe gjitha ato që i përmenda më herët, çdo gjë është bë në partneritet me komunitetin ndërkombëtar dhe ne në fakt jemi me fat që kemi një mbështetje të tillë si vend, si komunitet dhe ky partneritet i joni do vazhdon. Për arsye se si thash më herët, jo për të sugjeruar njëri tjetrin se për çfarë të bën, çfarë vendimi të merë, me këtë bën koalicion, po të arrim qëllimin tonë, të integrohemi në NATO dhe bashkimin Evropian. Këtë mund të arrim në përmjet të një qeverie e cile i përçafon reformat në vend dhe pregadit Maqedoninë në përputhje me standardet të cilat i kërkon komuniteti euroamerikan. Po, zoti Grubim, sa është e bashkuar BDI në këto momente? Sepse shumë informacione flasin se ka fraksionet të caktuara në BDI të cilët dominojnë ndaj njëra tjetrës me reciprocitet. Le të themi fraksioni pro VMRO dhe fraksioni pro LSDM. Dhe tani ka informacione të shumta që fraksioni pro LSDM mundi ato pro VMRO e tjerë e tjerë. Pse BDI i le hapësirë të gjitha këtyre spekulimeve nëse janë të tilla? Jam dakord me ju se ju lejohet shumë hapësirë spekulimeve. Sepse ka shumë deklarata kundërthonë se nga Bashkimi Demokratik për Integrim, sidomos këtë periudhën e fundit lidhur me koalicionimet me qeverisjen, pikat të cilet i kishit në tavolin, ju duhet bëni dhe ndoshta edhe prej aty lindin edhe dilema se jeni të përçarë. Ju duhet bëni dalim midis qëndrimeve individuale, të cilat gjithse cili mund të shprehë në mënyrë të lirë dhe demokratike brenda organit apo dhe në opinion, kjo ka ndodhur në BDI që nga viti 2002 deri më sot. Është partia më demokratike. Nuk ka një vendim apo qëndrim unitar në BDI për... Po si s'ka vendim unitar? Unitar, le të themi, qëndrimi i përbashkët. Po 29 janari ç'ishte? Mos kishte zëra kundër apo pro? Paraprakisht ka pasur deklarata që... Ledhja e së premtës së kryesisë çfarë ishte? Do thotë të gjitha vendimet ishin unanime. Atëherë pse lindi këtë dilemë? Ju që thoni, do thotë në çfarë keni ndëgjuar ndonjë zyrtar nga Bashkimi Demokratik për Integrim në Publik duke dhënë një deklaratë dhe qëndrim të tij, preferencë të tij publike, ajo nuk korrespondon me qëndrimin e kryesisë i cili në fakt ndërtohet vetë në organ. Pas debateve shteruese shumë të gjata, analizave të thukta,
dhe në fund dalim me një qëndrim unanim të gjithë bashkë. Shpifjet tendencioze dhe dashakeqe për ndasi brenda strukturës së Bashkimit Demokratik për Integrim në VMRO, DPMN dhe në LSDM, i tharë të njerëz apo të tjetrës palë, i refuzoi kështu me neveritje, sepse janë absolutisht të pasakta dhe nuk ka ndodhur një gjë e tillë në BDI. Ne jemi më të unifikuar se kur. Atëherë pse lindin dalimet... këto dilema në opinion, zoti Grubi? Nëse ju jeni më të bashkuar se kur. Për arsye të mungesës son në opinion për t'ju kundërvy këtyre shpifjeve dashakece nga çarçe që nuk ja duan të mirë jo vetëm BDI-s, po edhe shqiptarëve. Nuk ka patur, në veçanti nuk ka patur në mbledhjet e kryesisë asnjë prononcim ndonjë individi, ndonjë antarit kryesisë që është pro VMRO DPMN. Asnjëherë nuk ka ndodhur. Vendimi 29 janarit për mës të bërë koalicionim me VMRO DPMN ishte unanim. Ishte i njëzëshëm. Vendimi po 29 njëta. Janarit, zoti Grubi, ka qenë BDI mori vendim për të mos marrë vendim. Pikrish. Sepse sërish në tavolinë të bisedimeve, po kthehemi në fillim të kësaj interviste, ka qenë opcioni koalicionim me VMRO DPMN. Pse? Nëse Pikrish. Është mbyll, ai kapitull. U mbyll ai kapitull i mandatarit Nikola Gruevski. Mandati por jo i ti, dhe me VMRO. Mandati i ti, tashmë edhe ajo është mbyll. Por... Po flasim për 29 janarin. Mandati i tij u kthye, nuk u realizua në një kabinet qeveritar. Me 29 janar në mesnat, i skadoi shansi zotit Nikola Gruevski për të formuar qeveri. Më pastaj, teknikisht, ekzistonte mundësia që përsëri të bëhet qeverisje me VMRO të përmëre me një mandatar tjetër, i cili do vinte nga ajo parti politike. Po pikërisht këtu lindin por, ama, dilemat zoti Grubi, sepse vetë zëvendësi partisë tha... Tani ju lehet hapësirë medjave që ta interpretojnë këtë si të duan. Shife, kjo është shumë interesant. Kurioziteti publikut, vendimi nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Publikut, dhe tani besoj bie, që kam të drejtë. Po, absolutisht po. Kurioziteti publikut bie në kundërshtim me taktikat negociuese. Nuk mund të eliminosh publikisht njërën anë, anë po tjetërën anë, kur në fakt akoma je në negociata. Në qofë se njëra anë e din që më në fakt ka përfunduar storia, ajo tjetra anë është e sigurt, nuk e arrin dot atë çfarë dëshiron të arrish në këto negociata. Nëse populli ju përgjysmoi, zoti Grubi, nëse populli ju përgjysmoi në zgjedhje dhe morët vetëm 10 mandate, kjo do të thotë se vullneti i popullit nuk kuptonte që pse duhesh të stërzgjatën 20 ditë bisedimet me VMRO do pomëre. Po për arsye se ato ishin mandatar. Për arsye se kishte mandatin. Mundesh të jepet përgjigje më shpejt ndoshta. Po përgjigjen, po edhe po ta japësh përgjigjen 15 minuta përpara, edhe më herët duhet të skadohin 20 ditë për ta rikthyer mandatin, kështu që nuk dyshon. A mendoni se këto stërzgjatje shkuan në dëm të BDI-s? Të durimit, jo, absolutisht jo. Absolutisht jo. Shifeni matjen e opinionit publik tash dhe do e shikni se çfarë rritje të jashtëzakonshme ka BDI-a në rikthim të votuesve. Nuk ka patur vonesa në vendimin e Bashkimit Demokratik për Integrim. Unë e shoh këtë mungesë të durimit në veçanti që nuk duhet ketë të qytetarët, jo atë shumë sa të opinionistët dhe të gazetarët. Në vend se të vlerësojnë rolin konstruktiv për të ardhur te një vendim përfundimtar në mënyrë të paqë, në mënyrë të sigurt, në mënyrë stabile, që mos krijojmë tensione dhe trazira në vend, kjo duhet të vlerësohet. 29 janari ishte vendim, edhe mos marrja e vendimit është vendim. Ne nuk morëm vendim që të koalicionojmë me VMRO të përmënem. Përfundoj ajo. Po më pastaj, unë nuk e kuptoj logikën se si për arsye të kuriozitetit ta dëmtojmë kapacitetin negociues të Bashkimit Demokratik për Integrim dhe arritjen e ligjit për gjuhën. Ju më shumë do kishit dashur që dini çfarë po bëhet aty brenda se sa të bëhet gjuha zyrtare në Republikën e Maqedonisë. Më shumë do kishit dashur dini se kush çka i tha njëri tjetrit se sa të realizohen gjitha pikat nga deklarata. Nuk bëhen kështu negociatat, më vjen keq, shifni praktikat botërore, edhe mahen opsionet hapur në mënyrë që të arrihet optimumi në këto negociata. Zoti Grubi, ju personalisht për cilin opcion jeni? Të mbeturit jashtë në opozit apo në qeveri? Aha, unë mendova se po pyetni për VMRO dhe nësë dëma. Tha që mbaroja e kapitur. Po edhe prapë mund t'ja u them, do të thot, unë... Do thot edhe për atë, kam patur biseda shumë të gjata me kryetarin Ahmetin në lidhje me këtë çështje, dhe unë isha i tharë qysh në fillim të dhjetorit të kësaj që ndodhi me 29 janar, sepse mendoja që është më e mira për BDI-n, më e mira për shqiptarët, po edhe më e mira për Maqedoninë. Dhe pa marrë parasysh interpretimeve në publik dashakece dhe tendencioze,
Unë kam diskutuar në cilësinë e këshilltarit këtë me kryetarin shumë herët, qysh pas zgjedhjeve të 11 dhjetorit, dhe fakt rezultati erdhi kështu si erdhi, por e mira gjithsaj që ndodhi është që u pa një pasqyrë shumë e mirë në Bashkimin Demokratik për Integrim se si qëndrojnë punët, në veçanti në syte liderit të saj Ali Ahmeti. Ndërsa të mbeturit në opozita apo në qeveri, unë ndoshta preferoj dhe një sistem të kombinuar të kësaj, po do e lë që të debatoj rreth kësaj në organin e partisë, pa shpalosur preferencat e mia publike para shikuesve tuaj, për arsye se në fund unë do rreshtohem pas vendimit të cilin do e merë kryesia qendrore e Bashkimit Demokratik. Kryesia apo lideri i partisë? Lideri dhe kryesia. Po, dhe tani kur jemi te kryesia, do ketë sigurisht mendime pro dhe kundër. Po. Cili do dominon? Cili fraksion do dominon? Nuk ka fraksione, për pro dhe kundër e keni fjalën. Po. Nuk e di, do i shohim qëndrime deri në atë kohë kur do vije koha si pas që disponimi që e shikoni në parti. Ka anon më tepër disponimi për qenë apo jo në qeveri? Unë mendoj që duhet gjindet një metodë, mënyrë e kombinuar e praktikimit të kësaj dileme këtu, në mënyrë që të largohen të gjitha dyshime dhe Bashkimin Demokratik për Integrim, dhe në veçanti dhe i kryetarit Ali Ahmeti, po dhe duke kontribuar për zbatimin e të gjitha këtyre pikave të cilat janë shumë e rëndësi edhe për shqiptarët, po edhe reforma sistemore për gjithë shoqërinë. Zoti Grubi, kam edhe 2-3 pyetje deri në përfundim të kësaj interviste. Dje apo par dje, kreu i komunës të Gostivarit, zoti Nevzat Beta, kishte dhënë një prononcim sigurisht i pyetur nga gazetarët për situatën politike dhe çfarë a ka ndonjë diskutim, ndonjë tren në antarësinë e BDI-s. Mes tjera shtot se Maqedonia duhet shumë shpejt të bëhet me një qeveri të re, dhe kuvendi tani duhet të ketë një kryetar shqiptar. Çfarë nënkupton kjo? Që kryetari kuvendit duhet të jetë nga ana e BDI-s, që ju jeni marrë vesh që t'jeni pjesë e qeverisë, dhe ja. A keni biseduar me LSDM-n të paktën edhe për ndarjen e posteve, ministrive, drejtorive, etjerë. Kryetari i arshëm i kuvendit të Republikës Maqedonisë do jetë shqiptar. Për me LSDM-n nuk është diskutuar ndarja e kulaqit qeverisës apo ndarja e resoreve dhe politika kadrovike akoma, sepse pritet që të mirët mandatari dhe të mirët vendim brenda. Nga e dini që do jetë shqiptar është një vendim që është i prerë tani? Për arsye se pavarësisht cilat parti politike do jenë participiente. Absolutisht po, sepse kjo në fakt ishte dakorduar edhe me VMRO dhe PMN-in, edhe me LSDM-n dhe këtu nuk ka asnjë dilemë dhe asnjë kamencim të dyja partitë politike maqedonase, ndërsa shqiptarët për herë të parë do e marrin pozitën, një ndër tre pozitat kryesore në Maqedoni, dhe kjo është e arritur e jashtëzakonisht për komunitetin tonë në vend, dhe kjo do bëhet realitet në seancën e parë konstitutive, përfundimin e seancës parë konstitutive të Kuvendit Republikës Maqedonisë. Ne parlamenti, kryetari i parlamentit do flasë shqip dhe do udhëheq seancat në gjuhën shqipe, ashtu siç do udhëheq edhe seancat qeveritare zëvendës kryeministri par i Republikës Maqedonisë në mungesë të kryeministrit, po dhe çdo ministër shqiptar dhe çdo i zgjedhur në organet e qeverisë do flet në gjuhën shqipe dhe do i merr gjitha materialet në gjuhën shqipe. Kjo shumë bukur tingëllon zoti Grubi, por mbas gjithë kësaj përpjekje të madhe të Bashkimit Demokratik për Integrim që të harmonizojë me palën maqedonase barazinë gjuhësore, është apo nuk është mëkat që BDI mos të jetë pjesë e gjithë kësaj që ta shion të paktën apo ta dëgjon brenda seancën qeveritare në gjuhën shqipe. Pritshmëritë, me rëndësi është të realizohen pritshmëritë të qytetarëve shqiptar. Pak rëndësi ka Artan Grubi apo Ejup Alimi apo cili do të qofë deputet apo funksionari i Bashkimit Demokratik për Integrim, gjersa bëhet rrumbullaksimi i gjuhës. Kishte një diskutim në kryesi dhe më la shumë mbrest, ju them drejtën për shtypje. Lufta e vitit 2001, UÇK-ja, nuk është bë as për ndoj parti politike, as për ndoj individ, është bërë për flamur, është bërë për gjuhë, është bërë për barazi, dhe neve po na jepet mundësia si deputet të marrim pjesë në bërjen e historisë, në rrumbullaksimin e marrëveshjes së Ohrit dhe realizimit të amanetit të ushtarëve të ushtrisë shqiptare kombëtare. Zoti Grubi, pyetja e fundit. BDI-u përgjysmua në këto zgjedhje. Fitoi vetëm 10 mandate. Funksionar
të lartë të BDI-së në këtë studio pikrisht në argument kanë thënë se keni humbur një betejë, por jo dhe luftën politike flas. Dhe si do ta fitoni luftën politike, zoti Grubi, duke qenë në opozitë, duke çuar Gruevskin në histori, duke bërë qeveri me LSDM-n? Apo duke u kthyer sërish në tavolinë bisedimeve, opsioni për të bërë qeveri me VMRO DPMN, por duke kërkuar nga ata që të pranojnë barazinë gjyqësore dhe falje publike për shqiptarët dhe zbardhjen deri në fund të proceseve të pontuara politike? E para, është një pyetje i absolutisht hipotetike, pak po mirë që e bët, sepse dua ta sqaroj. E para gjë që bëm është që dëshmuam që nuk jemi pengi VMRO DPMN-s, që nuk jemi pengi LSDM-s. Dëshmuam që Ali Ahmeti dhe asnjë funksionar i Bashkimit Demokratik për Integrim nuk i është zënë bishti me derë dhe nuk mbahet peng nga partitë politike Maqedonase me marrjen e vendimit me 29 janar, si dhe me dhënien e nënshkrimeve të premten e kaluar. Kjo është e para dhe në këtë mënyrë unë besoj që rikthehet si hapi parë besimi i humbur përkohësisht tek shqiptarët Republikën e Maqedonisë. E dyta ishte mos bërja e koalicionit me VMRO DPMN dhe mos pranimi mandatit nga ana e zotit Nikola Gruevski përsëri me 29 janar. Dhe kjo u ridëshmua te shqiptarët sepse BDI-a nuk qenë ka e lidhur, nuk pas ka partner strategjik, as VMRO, as LSDM-n, vetëm partner strategjik e ka votuesin shqiptar dhe komunitetin ndërkombëtar. E treta, ne insistonim që ligji për gjuhën të cilin ne e kemi draftuar të miratohet, dhe është një ligj shumë i mirë, i cili do miratohet kuvendin. Ne insistuam që çdo pikë e deklaratës së përbashkët shqiptare që të miratohet aty bashkë me shumë pika tjera të platformës tonë zgjedhore. Dhe në këtë mënyrë do rikthehet besimi, jo duke qenë në qeveri apo në opozitë, po duke dhënë mbështetje blanko prokurorisë speciale dhe institucioneve të vendit, prokurorisë së përgjithshme, gjykatave, institucioneve antikorrupsion, që ta hetojnë Bashkimin Demokratik për Integrim prej fillim deri në fund, që dëshmohet pastërtia e trashëgimtarit të UÇK-s BDI-s para syve të qytetarit dhe të largohet çdo dilemë. Në këtë mënyrë BDI-a do rikthehet ngadhnjëse, është ngadhnjëse edhe tash, po do rikthehet si absolute, ngadhnjëse absolute në zgjedhjet e ardhshme lokale dhe parlamentare në Republikën e Maqedonisë. Kur do kemi qeveri sakt kështu me një fjali? Unë besoj shumë. Brenda këtij muaji do të kemi. Po. Zgjedhjet lokale do të mbahen në afat të caktuar. Ashtu është qëndrimi jonë dhe duhet të mbahen në maj, në gjysmën e partë majt. Atëherë, zoti Grubi, unë ju falenderoj për pranin tuaj në argument, ju dëshirojmë suksese në punën tuaj në të ardhmen, dhe ndërko, ndëruar shikues, juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën në ndoqët, deri në argumentin e radhës, mirëmbeqje.